بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Para se me fillu, nga që do të tham, po e tham një fjallë se Shkupi ka pas nevoj për një tubim të këtil. Prandaj, kush o bo se bërë për këtë tubim, Allahu e shpërblet. Allahu ja shenoft këtë vepër në libin e vepër atë mirë. Nëse shikojmë librin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nëse studiojmë, do të shohim se Allahu subhanahu wa ta'ala shumë pak njerës i ka zgjedhur dhe i ka dërgu pejgamber. Shumë pak njerës i ka zgjedhur dhe u ka mundësu që ata të jenë qelësit e hajrit. Ata që bënë se vepër vepët e hajrit. Prandaj, nëse e lexojmë Kur'anin, do të shohim se fjalat të ufik, ndihmë dhe sukses për Allahu subhanahu wa ta'ala është përmendur vetëm një herë në Kur'an. Që do me thonë se është qëllim i lartë, synim i cili duhet të arrihet me shumë punë, me shumë sakrificë dhe me shumë përkushtim. Atëherë kur arrihet ky synim edhe vjen ndihmë Allahu subhanahu wa ta'ala, çdo gjë lehtësohet. Çdo gjë bëhet kollaj. Sepse aty është ndihma dhe përkrahja e Rabbul Alamin. Kjo xhami e cila po hapet këtu, e cila e mban emrin e një prej imamëve të kësaj kohe, është një gëzim i madh për musliman. Është një vërtetim se elhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala dhe në mesin ton, pas kalon njerëz të cilëve u ka dhënë tawfik që ti nisi disa punë ti mbarojnë edhe ata të mbesin inshallah si vepra të mira me të cilë dhe të gëzohen ditë në gjukimi. Unë gjithashtu të apërmendi një hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam i cilë thot inne mine nasi men hua miftahun lil khairi miglapun li shër. Ka për njerëzve që janë qeles të së mirës dhe mbyllës të së keqës. Inshallah, këto njerës që janë angazhuar rreth kësaj xhamis, pa dyshim se inshallah do të bëhen qeles të sëmires, sepse kanë hapë një vend ku do të bëhet ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, ku do të nështrohet njeriu, dhe do të bjenë në sejshdë Rabbul Alaminit. Prandaj, inshallah, vetë këtu bim, edhe kjo që po e shohim nga realiteti kësaj xhamis, inshallah, e vërtetan këta. Edhe shejhu jonë emrin të cilin e mban kjo xhami me të vërtet ka qenë miftahun lil khairi miglapun lil shar. I ka hapë dyert e khairit dhe i ka mbyll dyert e sherrit. Gjithashtu edhe një send do ta tham lidhur me bashkimin e muslimanëve. Ajo është se kur synimi është i njëjtë, muslimanët do të bashkohen. Do të vjen momenti ku gjithë ujrat do të arrinë tek ajo pika e fundit dhe do të vjen ai bashkim. Nëse ne punojmë sinqerisht në përmirësimin e qëllimit tonë, synimit tonë, atëherë bashkimi, rritja e forcës së muslimanëve është e pashmangshme. Allahu e përshpejtoft atë. Në fund dhe lusë Allahun Gjeleshanuhu na mëshiron gjithve neve t'i shpërblen edhe njëherë këto organizator për këtë punë shumë të madhe për të cilën inshallah do të shpërblejnë të kallahu subhanahu wa ta'ala edhe inshallah i shohim vazhdimisht në pun të këtila wa akhir davana alhamdulillahi rabbil alamin.